4 vite pas tërmetit të nëntorit 2019, rindërtimi objekteve arsimore në Durrës ka mbetur në vend numër 1, duke bërë që procesi mësimor të zhvillohet me turne. Janë rreth 5000 nxënës që përfundojnë mësimin në orët e vona të mbrëmjes, pavarësisht të ftohtit apo mungesës së transportit. Në listën e rindërtimit janë edhe gjimnazet historik të qytetit, Gjergj Kastrioti dhe Naim Frashëri, apo edhe shkolla e njohur si mjeshtria sportive. As ky vit kalendarik që po shkon drejt fundit nuk solli përfundimin e punimeve për rindërtimin ose rikonstruksionin e tyre. Këto shkolla janë pjesë e projektit të Bashkimit Evropian, ku janë përfshirë 18 objekte arsimore në Bashkinë e Durrësit me mbi 7000 nxënës. Ndërkohë, pritet që viti arsimor 2024-2025 të shënojë përfundimin e rindërtimit për këto objekte arsimore. Megjithatë, mbetet për tu parë për sa kohë afatet e përcaktuara deri më tani nuk janë respektuar, por janë shtyrë në kohë.